Dhe është bashkuar në studio tani mjekja logopede Irisa Cura, e mirë dita mirë se erë dhe Irisa. Dhe së bashku do të flasim për një qështje e, për disleksin, Uh, është një problematik uh, e të ledzuarit, por edhe të folurit, që është faqët besoj që të fmijët e vejgjel, por ndoshta uh, duke që uh, në glizhend në atë mosh uh, e, e marim e vete për gjatë jetës edhe pastaj dhe kur rritemi, vazhdojmë të kemi të një probleme. Kështu që letë kuptojmë pak që farë është disleksia edhe se si mund të ndërhym që në qastet e pare që e vërejmë. Atërre, disleksia, hyn të këfamilja e vërshqisive në të nëzën, është një të shregullim heterogen dimensional i të mësuarit, që prek pjesën e ledzimi dhe dreshkrimit të, të tingujve, me thënë nga aspekti e, i dreshkrimit dhe i ledzimit e, të tingujve të qartë dhe, dhe, dhe të plotë në, në fjalë dhe në fjalim. Për shembu... Mund të japim disa shembuj që ta kuptojmë më konkretisht? Po, të këpjesa e shkrimit kanë hasin vështirësi të këtinguit e përngjashëm, që janë, si që mund të jetë, pëja dhe qëja, bëja dhe dëja, në dhe, nëja dhe uja, pra, pra këto më shumë tingu që janë të përgjashme, i kanë më më shumë problem. Kjo, si për ti ledzuar, edhe për ti shqiptuar. Shq shq po, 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 edhe për ti për të shqiptuar pak më ndryshe, po është të ledzimi dhe të këshkrimi më të tëpër. Edhe të këshkrimi. Po, po, edhe mm -hmm. të këshkrimi. Dhe me që nëse dhe thash janë problematika që ti i hasë që kërë shkonë në shkollë, kam përstupjen që aty është momenti i parë që duhet të ndërhyve. Aty është kontakti i parë, më thënë që ne hasim vështirësi, por nga studimet e ndryshme kam vërejtu që mund të hasen edhe parashkollore, Uh, duke shënë se uh, studime të regojnë që uh, kanë uh, vërehe nga memoria, nga memorizimi i fjalëve të reja që fëmijët mësojnë, më thënë, ata nuk e kanë uh, këtë memoria afat gjate, kanë më te për afat shkurtre, tjetër gjë është disorientimi apsinor, nuk orientohen do të nga kahët, ka u imajt apo i djatë, si dhe pjesa e fjallorit, e strukturës e fjallis nuk është krasë moshës biologjike që ata kanë. Pra që, kur vërrejmë këto sinjale të para, letëmin e duhet i drejtojmë mjekut logoped, Logopedit, po. Uh, po, që është aji pastaj staj që merë si Me, rëtsime... me trajtimin me ne kemi testet të ndryshme uh -huh. edhe e diagnostikojmë dhe e trajtojmë, e rehabilitojmë. Nëse një mësues i klasës parë, po themi që ndoshta bje në kontakt për herë të parë me një fëmi që ka një problematik të tilë, mundohet që të, të përmjërsoj vetë, pa ndimën e logopedit. Po, si fillim mundohen, si mundohen vetë. Por, kemi disa teknikat të ndryshme dhe normalisht, deri diku mundet mësuesi. Mm -hmm. Pastaj, normalisht duhet të, të trajtimi specifik për të. Ka nivellet të ndryshme të të qënë disleksik? Po, është nivelli i letë, është nivelli më i moderuar dhe normalisht është dhe më i theli ku aty është jo e vështirë të, të trajtohet, por që ka vështirësit e veta problematikat më të rënda. Uh -huh, dhe ka një kohë trajtimi më, më të gjatë, po që mund të varjoj, apo është në varsit të, tani, të individit përte? Zakonisht, për, për shdo diagnosi që ka logopedia, nuk mm -hmm. mund të vendoset një një ko, një afat kohor specifik, por nga studime të regohet që 30 dheri në gjërgjet orë trajtim logopedik mund të arrihet që të përmirsoat. Mm -hmm. Kjo është mesatarja. Mm -hmm. Po, qëfar e shkakton dizleksin? Dere, kemi shkashe uh, neuroanatomike, Uh, ku në zonat të trurit të caktuara preken uh, zonat që janë përgjese për ledzimin, për shkrymin, si dhe për kalkulimin, sepse kur rritet mosha, uh, normalisht vështisohen dhe mësimet uh, dhe arime dhe tek pjesa e kalkulimit, të pjesa matematikore. Uh, tjetër shkak është edhe shkaku genetikë. Okay. Uh, mund të ketë pasur nga trashgimia, mund të ketë pasur uh, familje, në familje në vetë, afer, në në ose babaj, që ka patur vështisi uh, në të ledzuar apo në të shkruar dhe ja ka trashguar uh, fëmijës. Mm -hmm. Dhe një shkak tjetër është mjedisi. Mi mm -hmm. që fëmijën e rethon. Le uh, uh, ledzimi dhe shkrimi e aftësia që ne i përfitojmë gjatë jetës. Dhe uh, sa më shumë që të të punojnë bitë të, ashtë më shumë për mirësohen. Dhe kjo vare dhe nga, nga mjedisi. Mjedisi kumëson, mm -hmm. uh, familja se sa i kushtohet uh, fëmijës. A njohi në fakt uh, si prindrit ashtu edhe mësuesit këtë lojë shqecime ose problematike, a rinta... E kuptoj në, në, në Shqipëri është pak e vështirë për ta arritur që të specifikoj që kjo është disleksi, mm -hmm. kjo është diçka tjetër. E, sepse logopedia këtu në Shqipëri është e, pak jo shumë e njohur në si, si deg. Mm -hmm. është edhe degere, me thënë të drejtën, dhe nuk është e njëhet shumë nga prindrit por që mësuesit, në që fëmijet janë kontakt me mësuesit më shumë, dhe mësuesi e dalon kur fëmija ka një vështisit të caktuar, por nuk e dalon se qëfar është. Dhe mësuesit i drejtojnë prindrit që fëmija ka nevojnë për më shumë, për një trajtim më specifik. Mm -hmm. Ka statistika në vendin tonë për të kuptuar sa shqetsues është kjo problematikë? sa e përhapur në populatë është? Këtu nuk ka një studim, në Shqipëri fatkesisht nuk ka studime specifike të veçanta për disleksin, por shpresojmë që të ndodhin në, në vishmëri. Po nga puna jote e ditëshme, qëfar mund të suash, qëfar vërre atë vinë, prinder me fëmjë disleksik, ose dhe të rritur, se tha... Po, ka dhe adult, po. Duhet të ndalëm i dhe të ka adult, ka dhe të... Uh, adult që kanë disleksi, por uh, prindrit vinë, por vinë si mendojnë si kur ata nuk mësojnë, sepse mendojnë si kur kanë një vështirësi në të nëzën. Uh, në Kjo është vështirësi në të nëzën, por jo sepse fëmija nuk ka kapacitet, mm -hmm. por fëmija ka një problem, mm -hmm. gjë që mund të rehabilitojë, të trajtohet dhe mund të eci si gjithë fëmijët e tjerë në shkollë. Mm -hmm. Po për të rriturit, që për mund të themi? Adhere, në fakt, pjesa e disleksis ndahet në, në, mm -hmm. në, disa, në disa grupe. Tre janë grupet më të më dhaj, grupi parë është disleksia fonologike, ku këtu është mos funksionimi i mirë i disa pjesë, i disa zonave të trujtë që janë përgjejzë si për të lecuarin, si për të shkruarin, si për, shkruarin, si për kalkulimin. Mm -hmm. Dhe këtu uh, hymë pjesa e fonologjisë, ku uh, pacienti nuk mundet që të bë njohjen e sa këtë tingujve përpunimin e saj dhe kombinimin e tyre që të arrit të formoj roke dhe më pas fjal. Mm -hmm. Kjo është disleksia fonologjike. Pasaj kemi disleksin zhvillimore që kjo është që në zhvillimin e fetusit është që në lindja, po, janë mm -hmm. edhe të lindur a këto pjesë, dhe kjo është pak më e vështirë për të trajtuar, po që arihet. Mm -hmm. Dhe e fundit është traumatikja, disleksia traumatike, po. Këto ndodhin për ashtë të aksidenteve ishemike, goditjeve mm -hmm. në tru, dëmtimeve apo lezioneve në tru, dhe dhe thënë, këtu pacienti gjë gjithë vetë nuk ka patur uh, shqecime, por në atë moment që ka ndodhur goditja, pas i ka ndodhur, i është fashur pjesa e... e disleksis. Pra, për këtë arsu ju, shpesher mund të keni të po. bëni dhe me të rritur, po që ka kjo është të, të këpjesa traumatike, hyn pjesa më të për e adultëve. Po, ata po, vinë përste për tu E kuptojnë që ka ditë shka, që po, ka... Po, e kuptojnë, e, të afërmit e tyre, e kuptojnë, pa, familjarët e tyre, e kuptojnë, por që është pak me vështirë të ka adultët, sepse ju se të fëmija nuk është, është edhe të fëmija, por e, me, me disa teknikat të vogla mund të abindësh dhe të ullet dhe dhe fillojnë punën si shduhet. Por të këtë rriturit ka pjesën e anashkalimit, anashkalojnë ose lodhen. E humbasin shpresën që do lezojnë apo do shkruajnë si gjithë të tjerët, edhe lodhen dhe E elenë. A ma është e rekuperushme? Po, është e rekuperushme, hynë edhe pjesa, po pjesa psikologjike këtu. Uh -huh. Ne duhet punojmë dhe, dhe në aspektin logopedik, por duhet i apim shtus edhe në aspektin psikologjik. Uh -huh. Qëfer loj pasoja është mund të shkaktoj disleksia? Si që thashë në para, mund të jetë pjesa e psikologjisë, uh -huh. sidomos do mos të adolescentët, sepse sa më shpejt të kapet, si, si, si diagnoz, ashë më mirë është kurse nëse e lëm më të për se shduhet, adolescentët e kam pak më të vështirë, jo hynë në pjesën e izolimi social, pjesën akademike, që nuk janë aty ku duhen, por edhe pjesën e qëgullimet të sjelje, munges e përshëndrimit fillojnë dhe kanë më të përgjira psikologjike pastaj. taj. Mm -hmm. Me dhe në duhet dhe trajtimi psikologjik, duhet dhe trajtimi logopedik. Dhe kur vinë të logopedi, është uh, po figura logopedit që i bënë të dyja trajtimet, Nës... apo është një gjë e kombinuar që është një gjë e kombinuar, nëse uh, i rituri, apo fëmia ka disa sili që mund të menagjohen dhe në logopedi, po vazhdojmë i trajtimi logopedik. Nëse uh, fëmia nuk mund të menagjohet nga logopedi, duhet, dhe më ka të shëgullimet të sieljes në mënyrë që unë nuk mund të, të dhe ta menagjoj, atëre duhet trajtimi psikologjik, pastaj pjesa logopedike. Më të dërthura me njëra tjetër. E qartë. E, po më vinë në mund të gjitha to shokë dhe shëshjet të klasës, e, nuk është që kanë qenë kaj shumë, po më vinë në mund e, raste specifike që ndështë edhe janë kështë trajtuar, shpesherë nga mësues të ndryshëm, ose nga bashkë mëshatarët, për shkak të ndë një problemet të njashëm, dhe që dikur po, nuk ka fillo, pasur asë fillojnë, mundësi. Filojnë edhe bulizma, sidomos tani në këtë kohë që në kopër shfilojnë bullizmat, mm -hmm. jo ja më e, adoleshen që janë në kulmë. Kështu që të pak të me në meqenë se sot janë mundësit, ndoshta duhet që prindrit jenë pak më vigilent e, dhe të kuptojnë... Në fakt, kanë edhe të drejt, sepse këtu, si që thash, nuk është se ka shumë... Informacion? Një, po, një uri dhe informacion për degën e logopedisë. Jo vetëm për këtë diagnoz, për, këtë diagnos, për për të gjitha diagnozat e logopedis. Dhe thënë, janë pak jo të informuar, ose dhe kur mund të hynë, në, në internet informojnë keqë. Mm -hmm. Dhe nga nga tjetër, qështjet që kanë lidhje me e, figurën e logopedit e, si profesionist, janë disi më të leta se sa problematikat të tjera e që prindrit mund të kenë më shumë drojë ose frikë ditët e sotme, apo jo? Ja. Po, më të e për prindrit kanë frikë nga qëgujnë inspektit autizmin, Se sa nga, nga qëgullimi, artikulimit, apo disleksia, apo gjithra të tjera, apo një vones në të folur. Dhe gjdo gjë që ka lidhje me të folurin ose të shqiptuarin, të keq shqiptuarin e lidhjen me autizmin. Me autizmin. Këtu dhe... në Shqipëri këtë, këtë njojnë, mm -hmm. vetëm autizmin. Por, ja që nuk është vetëm uh, qëgullimi spektrit autizmit, por ka një mori diagnoza diagnoz, të ndryshme. Që mund ti diagnostifikoj vetëm një specialist? Kështu që ne, pa. në fakt, sajrë që kemi të bëjmë mjek dhe që kemi të fëtuar në studio, këshilla e vetëme që japim është mos vetë diagnostifikoni dhe mos pyesni Google-in, pyesni specialistet. Hmm? Irit, sunë falenderës shumë që ishe sot me ne. Falenderit juve. Kënajsi? Nice Pariminderit edhe për uh, informacionin që soli, që the, si që te vetë, është godja i pakët, e pak të pakët të në shpresoj që të kemi pasuruar sa do pakë. Oh, Faleminderit. Faleminderit ty. Mirë, ne do të shkëm një apsirë shkurë të publicitare për të vjuar vetëm pas pak me një tjetër uh, intervjist në studio.